Po, se qa keni harru të vishni, sot nuk e di. Më falë, e keni vërrej që trudin, që e gjeni në çdo farmaci shqiptare, arushin e bukur dhe vetëm me produktet e ti, sa e që kërcen vajzat shtrijet. Rikëshu. Mor maskara. Mor e ti. Ka njerës që ku kërcen vajzat e dhon televizorin tavan. Mi nderuar. Dini pak historinë e nënjes. Bleu në katër parë, njësi shërbimi, e dha me qera, ndërkohë që se kush ka vajtur njëri, e ka edhe në emër të vetë në hipotek, edhe e nëzori për jashtë nënën e abishme. Po si mund t'hidhet në emër të në hipotek prona tjetër? Po pse keni trashur kaj shumë zullumin më zamën a Marë historinë Astradinash. Unë i vësyrin një dyqanit dhe shkoj në hipotek dhe hedhë dhe emrin tim? Po sigurisht. Edhe nuk të gjenë gjë? Po sigurisht të t'kujtove. Po ku jetojmë? Ngrije. Alo. A të mori e mija se me trëndër. Atere, dini pak historinë e nënës. Qëna ke marrë du të në ngirë në dorë, në qëmënde? Ka halë shkreta. Ka gjua 65.000. Do të të kryuet kurrizi, pastaj dhe ja. Dini pak. Ju drejtove emisionin Stop se për një kohë të gjatë kam pasur një pronë këtu në Tiranë në 2007. E kam marrë nga një pronar ndërtimi, kam marrë një dyqan që shikoni këtu pranë në Bri. Ata e bëm gjithë veprimet me noteri, me atë sipërmarrësin me të gjithë, me firma me të gjithë, dhe kur vjen puna, një ditë të bukur, unë e lëshova me qira, kur pas 2-3 vjetësh që e kisha marrë pronën, vinë dhe më blokojnë dyqanin që e kisha me qira. Vjen një ata të përmbarimit privat, thot jemi të përmbarimit privat, nuk e këti dyqanin se e kam unë. Po si më e ke, dalëm jashtë neve, në terrorizojnë, në bëjnë, me forcë ju në atje në dyqan. Vajtë në një hipotekë, të bënja hipotekën, e më thonë ata të hipotekës që ta ka marrë dikush tjetër pronën. Si ma ka marrë dikush tjetër, unë jam bleshtiper, ja ku i kam, si ja keni bërë pa dokumenta tjetër, nga i ka gjetur, nga i ka nëzirë këtë dokumenta. Nuk di me gjë, kështu në ka ardhur e ka marrë dikush tjetër. Kush është personi? Personi parë në thanë Resha Ziko. Ja bleva përpari Mengshit. Që është pronari? Përpari Mengshit, Buja Xheferit, që është kryesori që kam të lekët. Kam blerë dyqan në 2007. Me kontratë. Me 65.000 euro. Me noteri, me kontratë. Ke noteri. Edhe ja kanë marrë. O, zoti, Qiko, ta marrin pak shtruar. O, tempera umores. Ta marrin pak shtruar, të lutem. Me reshtruar sa të dush me reshtruar. Jashtë kornizave televizive, prezentu se jemi dy qytetarë. Jo, nuk do shaj. Po si mundet në këtë vënd, më thënë, një këtë histori idiote, histori absurde. Qytetarë nga ku je se po ishe nga Shqipëria, nuk mund bësh pyetje tilla. Në qoftë se je vienez, mund bësh pyetje tilla. O plak dhe jerë, ke paguar 65.000 euro. Po. Ke aktin notarial. Po. Të vjen dikush të qitë me përmbarim me shkelma për jashtë, me dhuni kanë gjenë lokali, që thotë është lokali i më të gjonim. Po, Francë, ndodhë në Tiranë. Po, ndodhë mërë? Ja, Vasu shpejt, gështrafën, Gjerman, ale vajnën, sa i duke. Piratin të pit vajnën, të poqat keqe. Vjen përmbarimi pranga, dyqani është i tjetërit. Shuminon, dini pak në teren. është sakt akti notarial që ka bërë, që është bërë poseduese njësi shërbimit, praj dyqanit, apo ka qenë një kështu, e lidhur vari... Po jo më është me akt notarial me gjitha në regull. Ligjeni pak notarial një thot, po, e mbaj mund si të shi, është e sakt, e regullt e gjitha është, pikat mbi, ligjeni pak. Është nënshkruar një kontratë sipërmarrje para me noteres në vitin 2007 dhe konkretisht në datën 15/6/2007 me palë sipërmarrëse shoqërinë Delton SHPK dhe palë porositëse me Metali Belli, i cili ka porositur në rrugën 5 Maj një dyqan në gjuhën popullore në katin Përdheme, sipërfaqe 65 metër katror në shumën totale prej 65.000 euro. Kjo kontratë është një kontratë krejt e rregullt, e firmosur nga palët brenda gjitha kërkesave të ligjit dhe si rregull duhet ta posedoj zoti Mehmet Ali Belli, për shkak se ky e disponon mbi bazën e një akti notarial të dëshuar nga ana e noterit dhe të firmosur nga palët. Pra, edhe me akt notarial, edhe me gjitha në rregull,
dyqani mund ta posedoj dikush tjetër. Otelo e kupton se ç'mund ndodhi, Telo çaj e ke ftohtë, ë? S'ka Jo, problem. Teli ja bo kështu, zot ku jam, Nuk e zot ku Telo! jam. Oteli! La kufje Teli iku. O Teli! Otelo, ha. Hajde mos është tera para se Teli dëgjon fundit. vetëm kur ai syzet. Ha, çes se kisha ndërë. Sepse kur vët bishtat e syzeve i palosen. Si, mund t'jesh në shtëpi tënde dhe di për mbarimin thotë pishkollaj pak. Po. Dil, se shtëpi që ti e ke blerë, se ke lindur i rritur këtu, e ka E posedon. posedon qytetari. Jo vetëm e posedon. Në hipotekë e ka qytetari tjetër. Po si mund të çot në hipotekë? E dini si është historia? Këtë pallate ka ndërtuar 3 ortak. Po. Me 2 prej tyre në folën, më thotë, ashtu është zonja ka paguar 65.000 euro, po ja ka marrë një tjetër ky Reshat Ziko që s'ka lidhje fare me ne. Që ka bërë një pallate në Marta, po nuk e di se ka marrë në hipotekë. Po si e ka marrë në hipotekë, mos e me E ka marrë në hipotekë. Telefon gjena me pronarin, me këtë bashkëpronarin tjetër. Po dha i kështu thotë. Shiko se ne jena në gjyq me këtë tjetrin, me këtë Reshat Zikon që si mundet. Janë pronari me pronari, jo pronari me nënën. Jo. Këta 3 Nëna qenë ka viktim kolaterale, të thonë dëm kolateral. E kuptoj. Ky Reshat Ziko ka ndërtuar, është pallati këtu që është nëna. Po. Ec pak, ec. Eca Goma. Nguli pallat atje. E nguli. Pallati që ka ndërtuar atje një 6 kilometra larg, në hipotekë ka marrë dhe hyrin e kësaj nënës. Mërti. Që ka pallat si lule shtrydhja që his nga i dek diku tjetër. Po, pra. Po si mundet sot në hipotekë? Kush ja ka regjistruar? Kush ka qenë ai kodosh njëri atje inxhiniera çfarë janë këto nën pusat hipotekës që i ka regjistruar? Ka një kontratë më lumiku, ai që ka shku. Ky zotëria që e ka marrë, ka një kontratë më burr. Të pyes njëherë në hipotekë se mos nosha shtëpinë ma kanë mund ta gjejnë në emër të. E çfarë vlerë ka? Po ta mor. Apo Alo. Ndigjeni pak debati, ose më saktë, biseda telefonike, ndigjeni pak. Në pamundësi për gjetur zyrat e shoqërisë Delton, do mundohem të lidhem nëpërmjet telefonit me një nga pronarët e kësaj firme për të pyetur se ç'taksirat ka në fund porosici që të paguaj 65.000 euro për të marrë një objekt dhe sot e kësaj dite objekti hipotekohet në emër të dikujt tjetër. Jo tash, nuk vërtet Mehmeti ka paguar për atë çfarë bëri atje në rruga 5 Maj, por arsyeja është se në momentin që ka dalë hipoteka, e kemi njoftuar për të ardhur për marrë hipotekë, nuk ka ardhur për marrë hipotekë, pa dyqan e ka tjetërsuar po vazhdojmë gjyqje me një palë tjetër të tretë, e ka vjedhur, mund ta quajmë me vjedhur nëpërmjet hipotekës. Kush e ka vjedhur? E ka tjetërsuar një Reshat Ziko. Çfarë ka qenë ky? Ai ka qenë një ndërtues me një pallat tjetër që s'ka pasur lidhje me ne fare, ka qenë me një pallat tjetër se kemi pasur as kufi prone as për gjë, ka hapur një gjyq të fshehtë. Në fshetësi nga gjitha drejtimet, edhe me sopotat e tja që ka pasur një hipotekë, e ka marrë dyqanin, e ka tjetërsuar. Ky si qytetar nuk intereson fare konfliktet që keni ju si shoqëri ndërtimi me njëri tjetrën. Ai ka paguar 65.000 euro dhe sot nuk zon pronën e tij. Ky është I ka paguar për te firma Delton, po. Shumë bukur. Nëse ai nuk e gëzon dot dyqanin që ka paguar, ktheja një lekët mbrapa, që intereson atij se ç'problem keni juve me. Ta mbronte kur thësh ti zotja për të mbrojtur pronën e vet, unë do ta bëj pronën. E vazhdo gjyqet të ta mbrojë pronën. Ne jam këto muhabete tash. E mbronte pronën e vet, mos e lejonte zyrën për parimin, por ti mirë pronën. Duaj atë kontratë ka të ta mbrojë deri në fund. Vazhdo gjyqet. Ta mbroj me qase e pas ka filluar nëpërmjet si pjesë telefonike për këtë gjëra, zotria ka bërë dyqan tek rruga 5 Maj. Ne jemi 3 ortak aty. Po? Dhe këtë dyqan, ai ka blerë në ortaku im dhe ka shkruar me një tokë Topokrates. Unë e kam firmuar kontratën. Tani do të takosh zotrin tjetër që ka marrë e ka shkruar Topokrates. Zotri, më fal, tani ortakun tënd unë nuk dua ta njoh, për vetë faktin sepse un kam një kontratë që është firmosur nga ju edhe nga porosici. Në këtë rast se si e keni bërë ju marrëveshjen, është çështje që ju përket juve. Unë dua të di përse ky porositës që ka paguar 65.000 euro në këmbim të një dyqani, nuk e gëzon sot dyqanin dhe hipoteka është në emër të dikujt tjetër. Sepse dyqani është bërë një gjyq aty nga një Reshat Ziko. Po? Dhe i ka marrë tokat pa drejt në emrin e gjyqit atë, na ka vënë në një gjop në mënyrë pa drejt, dhe në emrin e gjyqit ka tjetër. Po si kemi telefonin tipit të vërtetë. Mos më merë më në telefon për këtë punë. Po jo më ore po tash i mirë është një gjyq ai.
Unë se kuptoj do të me gjithë se e kam... Plas granata, kaca gjama që i thyë në 6 km më duhe. Nëna është dëm kolateral. Më thënë... Si ti jo. Ka viktima gjithmonë rreth e rrotull, kur përplasen dy titanë. Janë në gjyqë, më thënë, janë në gjyqë, bashkëpunat, më thënë këto, ndërtuesit e pallatit, me këtë Reshat Zikun, atë më tanë, janë në gjyqë akoma. Shumë ajo. Kurse mbrona i vetë pronën e vetë, që vinja marrin. Çfarë duhet bëju, duhet there me përbarimin për të mbrojtur pronën time? Përbarimin ndërhyn kur ka një vendim gjykate, kam përshtypjen unë. Ka marrë një vërtetim në hipotekë shtëpia e tij Zikos. E ka marrë përmbarimin edhe maqit që ka të plakën se ja ku e kam dyqanin shihimi. E kanë marrë përmbarimin për leckës. Ajo s'ka ditë të mbroj pronën e vet. Po shime ta mbroj, të vritet nona atje. Po vë robi dy barrikada, merr armatime, gjëra se vjen përmbarimi. Çka ka pa? Bravo, Ke dera hyrjes. Shumë kur do shkojnë në dyqan, do hyje kështu unash. Pse se këtu është shtrati i topit. Një dollap me çifte që i lë në dyqani, e vdon se. Okej, edhe sa bi sirena, krap, buza. Lupinon. Jo, vetëm për 25 vitet e para. Okej. Pastaj humbe drejt autorit dhe mund bësh çfarë duash. Edhe ti dëgjohet nga brenda e dyqanit një shkrepje. Pau! Të falas ateme! Që bravo. E kupton apo? Shef, që bie njerëz. Por ç'po bëhet kjo luftë, more? Ç'po bëhet kjo luftë? Ja! Për një dyqan 60 metra katror nëno. Po mbrëm nënja. Shqipërinë. Edhe i këndohet këngën nënjes pasaj, se mbrojti pronën e vet. O Perëndi e madhe. Shiko, kjo që i ndodhi nënës, mund t'i ndodhi kujdo njeriu në këtë vend. Mos u hapisni fare. Që nga kryeministri i këtij vendi deri një njeri thjesht që jam u pyet e Prandaj ajo ke generali ushtrisë kishte pusë në shtëpi. Jo për pi ujë, për të hedhur një nga këto. Ti duan t'i marrin pronën. Plakanic kishte pusin në shtëpi. Po ç'është për kjo? Hapni syt kontrolloni për hipoteka pronat tuaja, për tjetërsime, për marrje. Ore pse kaloni i herë 6 muaj dhe i fusni i kontroll. E parë punës ta dish kush e ka. Jo, çfarë ju dogje morë fund. Jo, më kush e ka, kush ma ka marrë, paktën ta di. Jo për ditë në hipotekë. Alo. Filan, jam prona ime, në rregull, faleminderit bukur. Ne emër të kujtësh, sa miko, faleminderit shumë po çaj. Do të falenderoj shumë. Pse s'bën hipoteka i shërbim nate? Ke dia Zenela jam. Ne emër të kujtësh apartamenti ashtu, natën e mirë, faleminderit, edhe qetësohesh, e rregulloni astikun, edhe. Për sonte nuk ma pas kanë marrë. Ora 3 natës, çoha më shumë më se ke parë një ëndër. Alo, po hipoteka? Që të lutem, apartamentin emër, sa mirë kontra ka apartament? Këtu e kemë rregull, se pash një ëndër ashtu edhe miku mund pash një ëndër si ku ma morëm. Si çfarë nuk ndodh në këtë vend. Çfarë kosto ka dhe qetëson edhe qytetarët. Okej. Tashi kujt ja kanë marrë gjithë natën pa gjumë me valjum, po çfarë do bëjmë? Çfarë tash? Ja nëna shkoi të bredhi gjyqjeve, ti mushi menin gjykatës dhe hipotekës që dëgjoni saj, është i saj. Ka kontratë mor lumiku, ka noter, ka kontratë mor zot policia çohet komër, çfarë boni kështu? Çe gjeti nënën e shkret. Po jo, po nëna do të ketë 2-3 kushërinj, anipër, që në njëri mund të jetë çakmak, i kërcet truri, bam. Ti zë dora, të kapin e gjon tavolinë. Bravo. Pi kap një glok. Edhe thot pasaj që pse është kaq i lartë numri i apartamenteve që vidhen në Tiranë. Po hamë pa. Jo i vidhen. Kuptoni vetë. Thejve të pas pak. 067 220 88. Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.